Okay, nu, vad jag inte kan ordna så säkert är min nya. Jo, det tackar gott. För jag måste spisa mycket kemiskt i slådje. För nu är min mamma dåre. Det är jag sitter på en tåra. Vi tar ju bil på den här sammanhanget. Që brënda saj dukesh në sy që ajo kishte shumë dëshirë të punonte dhe donte shumë jetën. Në vazhdimësi neve bëm shoqe shumë të mira edhe sot kemi afinitet të mirë me njëra tjetrën. Unë synoj që Sofiela të bëhet e aftë për jetën dhe gjithashtu të zhvillohet nga ana akademike. Shumë dëshirë, ta shoh nëna mësuese si Elsën.